Unii doctor aștii mai doare, specialist ieftal mărciz în spitalul italian de suri în Prishtin. Să tot fiasă pe shvinda mare specialist, njënga aparatura më sofistikume në botën e kirurgjis regratoare. Kjo një për tri karakteristika shumë të veçanta të cilat janë blazeless, tassless dhe painless, apo të vërtyra në gjurëshive pa prerje, pa prerje dhe pa dhimbje. Kështu që në bazë të kohës që kemi nga lu tash e mbi një vjet, kemi rezultate të kënaqshme dhe si me duhet bëhet shumë shpejt për shumë pak më lutat.